Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Do befasoheni me atë që ndodh organizmit tuaj kur konsumoni qep në mbrëmje. Qepa është një perime shumë e shëndetshme. Konsumimi i rregullt i qepës ndihmon në mbajtjen e kontrollit të diabetit, astmës dhe tensionit të lartë të gjakut. Për më tepër, qepa është një aleat i organizmit dhe parandalimin e radikaleve të lira që i dëmtojnë qelizat. Qepët përdoren gjithmonë më shumë në kura popullore në trajtime alternative të mjekësisë tradicionale. Në mesin e dëshirave mund të trajtojmë edhe probleme të ndryshme. Kurat popullore qepën e konsiderojnë si një ushqim mrekullibërës. Megjithatë, përpara se të mbushni pjatën plotë për plotë me qep, rekomandohet të mësoni për efektet anësore të konsumimit të qepës, sidomos nëse hani atë në mbrëmje. Përse nuk duhet të ngani qep në mbrëmje ose në natën vonë? Aroma e qepës nuk i pëlqen askujt, por kjo nuk është një arsye e fortë që të mos ha më qep. Arsyeja e parë përse nuk duhet të hani qep në mbrëmje është se ajo përmban fruktozë dhe prodhon gazra. Në këtë mënyrë ajo ju prish gjumin, ndërkohë që ky i fundit është shumë i rëndësishëm për rimëkëmbje në organizmin. Arsyeja e dytë sipas të dhënave është sepse qepa shkakton urth dhe ky efekt anësor është shumë i dukshëm në mbrëmje. Ky efekt i qepës shkakton lëvizje të mbështetjeve ushqimore dhe aciditetit të ezofagut dhe ndjenjat e urthit, dhe është shumë e fuqishme që zgjat më shumë në kohë dhe në mbrëmje. Si qepa ashtu dhe hudhra janë të vështira për të tretur në mbrëmje, sidomos përpara se të blini për të fjetur. Qepa është e mirë edhe për të ngrënë gjatë ditës. Qepa është një perime speciale, por përfitimet më të mëdha merren duke e ngrënë në drekë kur metabolizmi është vënë në punë. Nëse shqetësoheni për aromën, kafeja është shumë e mirë për të hequr aromën e qepës. Qepët janë acidike dhe dobësojnë dhe gjithashtu smaltin e dhëmbëve. Prisni së paku gjysmore pas ngrënjes së qepës për të larë dhëmbët. Nëse ju i lani dhëmbët me njerëz apo keni ngrënë qep, do të dëmtoni më tej dhëmbët tuaj, duke shkaktuar një zverdhje të tyre. Pavarësisht aromës dhe lotëve që shkakton, qepa është një nga ushqimet më të vlerësuara në botë. Qepa është paqe mirë për shëndetin dhe njeriu, saqë ndoshta do të ishte me vend të thuaj një qep në ditë, i thotë mjeku i tij. Qepët janë të dobishme kundër sëmundjeve dhe bakterieve, madje mbrojnë organizmin nga dëmtimet e qelizave. Kurat me bazë qepe mund të duken të çuditshme, por funksionojnë në të vërtetë. Zgjidhni një qese arriete, futni qepën në të dhe varreni sa më pranë shtratit. Aroma e qepës do të mbushë dhomën dhe do të çlirojë undët dhe fytin e bllokuar. Qepa nuk duhet të qërohet, sepse flavonoide ndodhen pikërisht në stresën e jashtme. Kur të zgjoheni në mëngjes, do të habiteni nga frymëmarrja pa problem që vjen si pasojë e qepës. Qepët mund të trajtojnë edhe gjakderdhjen nga hundët. Nëse ju del gjaku nga hundët, në këtë rast, në ndihmë mund t'ju vijë qepa. Vendosni një copë qepe në hundë. Qepa do të ndalojë gjakderdhjen në mënyrë të menjëhershme. Qepa është e mirë edhe për të sjellë gjumin. Qepa mund të trajtojë dhe të kurojë pagjumsinë. Prisni një qepë në dysh dhe nuasni 5 herë deri në 10 herë përpara se të bini për të fjetur. Për rezultate më të mira, e vendosni qepën në një gotë pranë shtratit dhe do ju zeri gjumi me një herë. Qepa mund të trajtoj edhe problemet të mushkonjave. Prisni një qepë në gjysmë dhe vendosni në një enë të mbushur me ujë. E vendosni enën pranë vendit të punës ose ndenjës dhe insektet do të rinë larg. Një alternativë më e shpeshtë është që të lueni lëkurën e pickuar nga insektet me lëngun e qepës në mënyrë që të trajtojë problemin tuaj. Qepa mund të trajtojë edhe njollat e moshës. Qepa eliminon njollat e errta të lëkurës sepse përmban sulfur dhe acide që shpërbejnë si eksofilat. Prisni një qepë të kuqe dhe më pas fërkoni njollat në lëkurë. Fytyrën e shpëlani pas 50 deri në 10 minutash dhe përsërisni 2 herë në ditë, edhe do të vini re duke në njollave. Qepa mund të trajtoj edhe dhimbje të fytit. Çaji i qepës e zbut fytin e lënduar. Përdorni lëkurën e jashtme të qepës dhe e zjeni në ujë. Pasi ujët këtë marrë ngjyrën e lëkurës së qepës, e hiqni nga zjarri, e lini të ftohet dhe e pini. Pas një ore nuk do të keni më dhimbje. Ajo mund të trajtoj edhe kundër dhimbjet e ciklit. Qepa zbut dhimbjet e ciklit të femrat.
Ekspertët rekomandojnë konsumimin e qepës të freskët 4 deri në 5 ditë përpara nisjes së ciklit dhe kështu do të keni më pak dhimbje. Qepën mund ta përdorni nëse ju është djegur edhe pilafi. Nëse pilafi që keni gatuar në darkë është djegur paksa, atëherë përdorni qepën. Prini një qepë në gjysëm. Njërën gjysmë e vendosni si për pilafit, në pak minuta, aroma e djegur do të zhduket. Në mund të përdorni kundër pickimeve të bletës. Nëse bleta ju ka vënë në shënjestër, atër mund të përdorni lëngun e qepës dhe dhimbja do të zhduket pothuajse me njëherë. Qepa mund të përmirësoj edhe humorin. Qepët përmirësojnë humorin dhe shëndetin mendor. Sulfurit e qepa kombinohet me proteinat të sistemit dhe stimulon prodhimin e aminoacideve në tru. Konsumimi i qepës zbut simptomat e stresit, depresionit edhe problemet të tjera mendore. Me të gjitha këto përdorime, do të lehtësoni më shumë jetën tuaj dhe në ndihmën do t'ju vijë i qepa dhe efektet e saj të mrekullueshme që ka në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tu. Qepët janë një perime shumë e rëndësishme për shëndetin e organizmit. Ato janë të pasur me fibër, kalium, kalcium, por edhe me vitamina të rëndësishme për shëndetin nervor. Në këtë video do të mësoni për vlera dhe vitamina dhe mineralet që gjenden të qepa dhe sistemi nervor, gjithashtu do të ndikoj në jetën tuaj të përditshme. Vitamina C mund të ndikoj të sistemi nervor. Vitamina C që gjenden të qepa ndihmon në funksionet e nervave. Kjo vitamina aktivizon enzimat që nxisin prodhimin e neuropineferinës, një substance dobishme për komunikimin ndërqelizor. Kjo substancë mban në kontroll orën e brendshme, funksionet e trurit dhe vëmendjen. Një filxhan çaj me qep të prera përmban 11.8 mg vitaminën C. Vitamina B6 është e mirë në shëndetin nervor. Konsumimi i qepës ndihmon në marrjen e sasive të dobishme të vitaminës B6, e cilat përdoret për të metabolizuar glukozën, që është një burim kryesor i energjive për qelizat nervore. Ajo gjithashtu ndihmon në prodhimin e serotoninës dhe dopaminës, dy substanca të përfshira fort në komunikimin nervor dhe shëndetin nervor. Mungesa e vitaminës shkakton probleme nervore, shqetësime emocionale, depresion dhe konfuzion. Një filxhan çaji me qep të prera përmban 192 mg vitaminën B6 ose 15% të dozës rekomanduar ditore të kësaj vitamine. Mangani mund të ndikojë në shëndetin mendor. Mangani të qepët është shumë i mirë për nervat, kujtesën, sistemin nervor dhe trurin në përgjithësi. Konsumoni një filxhan çaji me qep për të rritur nivelin e manganit me 206 mg ose 11% të dozës ditore për gratë dhe 9% të dozës ditore për meshkujt. Qepët mund t'i hani të freskëta duke i përfshirë në shumë receta, në panine, sallat ose salca të ndryshme. Nëse ju pëlqejnë të kaur disa mund të bëni në temperaturë të ulët derisa qepët të karamelizohen. Më pas mund t'i përdorni ato në mbushje të shpendëve, mishit ose gjethëve të ndryshme. Qepët mund t'i piqni në kunguj ose të spërkasni në aroma të ndryshme të ushqimeve të freskëta me erza ose me vaj ulliri. Qepa mund të trajtojë kollën. Prej qepës mund të krijoni një shurup shumë efektiv për kollën. Edhe pse era e gojës normalisht nuk do të jetë e mirë, në këtë radhë mund të konsumoni një qepë të zjerë dhe të pini lëngun e saj. Qepa mund të jetë e mirë për temperaturën dhe ethet. Kjo metodë është shumë e mirë për fëmijët. Një dush i ftohtë është mjaft traumatizues për të larguar ethet, sidomos për të vegjlit. Një mënyrë më e mirë është të prisni një qep në feta dhe pasi të shkoni në shtrat, do ju ndihmoj që të trajtoni këtë problem. Nëse keni grip, mos u brengosni, qepët mbajnë erë dhe ju bëjnë të lotoni kur e prini, por kjo bimë e maniqme shëron gripin në mënyrë të natyrshme dhe të mundshme. Zjeni një lukë çaj me qep ose thjesht hani një qep të freskët dhe shikoni se si do të përmirësoni shëndetin tuaj brenda disa orëve. Qepa mund të trajtojë fare lehtë edhe dhimbjet e veshit. Nëse keni dhimbje veshi, qepa është një zgjidhje ideale. Thjesht merrni një qep, e qironi dhe merrni pjesën e njohur si zemra. Më pas e vendosni atë në vesh para gjumit dhe do të shihni se si mëngjes dhimbja do të jetë zhdukur. Qepa ka përdorime të ndryshme në shëndetin tuaj. Ajo do ju vinë në ndihmë në sa raste ju do të keni nevojë për të.
prandaj mos hezitoni të përdorni qepën në dobi të shëndetit tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.